Radhë të gjata për të moshuarit në filialin e postës shqiptare në qytetin e Fierit, 10 pensionistë detyrohen që të presin me orë të tëra në radhë për të tërhequr pensionin mujor. Moti i nxehtë vështirëson edhe më tej gjendjen e të moshuarve. Ata shprehen se janë të detyruar të presin, pasi pensionet janë burimi vetëm i të ardhurave të tyre, por jo në pak raste, edhe pas orëve të gjata të pritjes, ata nuk kanë mundur të tërheqin të hollat, pasi arkës i kanë mbaruar fondet. Keni ditë që keni ardhur për tërhequr pensionin? Tre ditë sot. Dhe ende nuk keni marrë? Jo. Ja, shiko, ujë me tjekë dhe empe. Tjekë i me eshte, të e dhjesë po vemë. Kur do marrin, s'ka për të marrë kur, si duket. Ju e keni marrë pensionin? Jo. Sa ditë keni që pensionin? Ishe 30 ditë kjo. U mytë të bëf, diqim këtu. Gjithë kjo popull. Me një sportin? Nuk futesh do të fare brenda atje se të zhjetë fryma. Ajtë vendi i valbë. Në rrethin e Fierit, shpërndarja e pensioneve bëhet vetëm në një filial. Nga kjo pagesë përfitojnë më shumë se 20.000 të moshuar.